Po, surme, dhe më thonë, tre islamik fanatik, më kanë sulmu, shpejt e shpejt kanë do, edhe kanë ikë. Sa të përnë të, e ka arsyet, pëpse me ndonë që i kam... Menej që jenë... Se më qajur dhe gjëzë, vërë vërë. Mo, mos e kap telefonin, vesh telefonin, mos e kap, vesh telefonin, mos e kap. Ok, unë e dalë, mos e kap telefonin, vesh telefonin. Përshëndetje, nderuam këndeng. Jam gazetara, mund është më nalë pronuncu shkurt arsyet e sëllëmit të së qysh. Prej Dugazinit, po. Po, surme, dhe më thonë, tre islamik fanatik, më kanë sulmu, shpejt e shpejt kanë do, edhe kanë ikë. Sa të përnë të, e ka arsyet, pëpse me ndonë që i kam... Menej që jenë... Se më qajur dhe gjëzë, vërë vërë. Mo, mos e kap telefonin, vesh telefonin, mos e kap, vesh telefonin, mos e kap. Okej, unë dalë, mos e kap telefonin, vesh telefonin. Telefonin, mos e kap, po okej, unë dalë, dalë, okej. Vesh të mos e kap, s'ki nevoj. Dhe të me të amorë, se ke... Po, s'ki nevoj, mos e një... Ti ke qitë regu, po... Ti mund është më hapë rasta, mund më kap zvën. A një den? Zvën më kap. Ti hapë rast, sa dush, mund më kap zvën. Që shmë e zvën? Me më aprek telefonin zvën. Nale, hej. A përshën, a i përshën? Po, e di që mi vetë shumë që zbënë, po, unë e bona. A të lojë, e bona. Po, e bona. Nale telefoni. Telefoni se ma. Nale bre! Kam brek me në që zotë. Nale bre, o ti zotëni. Nale se i e prashti arrestu. O ti zotëni. Unë jam arrestu, unë jam arrestu. Nale njëre telefoni. Se nali telefoni. Telefoni se nali. Bo, ve se duhet me ta konfiskuat. O, ti mu më në shmonë në konfiskuat. E Telefonin se nali, është të drejt, kam drejt me për transparencë. Ti arrestam, unë po pranoj më arrestu, arrestam. Ullu mirë. Okej. Ullu mirë. Unë e ullu, na vesh më së më shtuj, më së më shtrazun. Nuk e, nasi njerëzina, unë e... E rrëdha me raportu rostin edhe që fja. Që se prite jashtë? Unë e rrëdha me raportu rostin. Na më shpendujnë, ullu e unë. Nga lirë, e kjetë me shendën. Interum. Unë te ki punën tonë, unë e kam punën të amë. Nëse kom rronë në dërsh, unë jam i gachë më përbollë. Pa, prite jashtë. Unë jam i gachë më përbollë. Ka më të s'ki nevuj me shtru dhunë. Së në po pranej marë, së tu pranej. Pa, ja, që shtja, po mështim, që shtja. Intervu. Ja, ja, është. Intervu. Vështë pak më andërim, shë. A, po në nëllë që telefon? E nëllë telefonin, kur të është... A, po në nëllë që telefon? Urë dhërë bre, po të urë dhërë kriju e si vetë, të thuaj Allahu Gjelishan e hu. Kur të pyysin se kush është pengamir vetë, të thuaj Muhammed e Lejselan. Kur të pyysin se kush është udhërëfy e si vetë, të thuaj Korani i Kerimit. Ndërsa, kur të pyysin se cilin kërë të jetën, të thuaj Mercedes.